Mirësardhët, me video 3. Unë jam Sigi. Sot kemi me shku në pishin. Kështu që do shkojmë stash në pishin, në Shkop, në aqua park Shkupet. Edhe kemi u knas, ka morë GoPro-in. Kemi me i në ruj, e di nuk është nashta shumë safe, po fuck it, bro, I'm going with it. Nëse video nuk u plato, u dirë që GoPro është bro. Kështu që shifëni këtë video, këtë vlog, shifëni se kemi më pnosh në basen, keni me shëju edhe kemi më bodhë shka interesant. Mos harar me bo like, subscribe edhe shemi në aqua park. Let's go! Apo tu disha? E ke minionin që tu disha? E mirë, a shkoni ta janë? Apo vjen dy kushe? A shkoni ta janë? Apo të bërë! Apo të bërë! A di shkoni ta janë? A? Duhet me ne dy kushe? Mërë për të ndarë më shkoni? Ma jo, ta jo, do t'me brit rrën, ozë. Shkemi mbinaj! Nga me ndonë atë qëngë, eh? Ha, qëngë. Qënë jetë që është aqua parkë. Njerës, unë e gabim total kam buqë. Si komorë shurëtë. Buqë të rritë, të dulla. Mosë e gjallit për ju, ma. Ja, që edhe kjo këtu najtë. Që dojmë, a, të që... Kanal Qua e? Kanal Qua kjo? Qërë gjitha atje na të mbro të fri. Kom zonë di da. Jo, kanë ashi më gjallë. Jo, nuk ashi. Për shka të po? E djegë, a është një nuja? Jo, mëra që parti. E bas e djegë. Aba në është një nuj? Kështë po më që më gaksh. Hello. Hello, hello, Sega. Hello. Hello. Hello.
are you? Are you good? Yeah, cool. Fine, thanks. How's it going? You okay? Subscribe and like, by the way. Oh, your accent is amazing. It's fucking fabulous. You know that? Do a pro, huh? Four. Do, yes. Дышек ту, не высони. Скай мату бой. Но он все что. Ики клям по. Всем сюда пошара. Давай, куш ми день сиза. И бой. И бой тьмо. Ojska! Ojska, štupak za polovno! A u čuna? E! U čun to je! Uuuu! Mi vetë dhe me vokse e ta. Sa shkemi në shkullë mi flok të atje. A, që? E, finit të ta. E, qa jo ma ka... E, faleminderit, ta. Shka kije. E, a, që frejsh të alo ma mirë. Ha? Vele gumë çka tipi ti çajën. Çu malla ke djall. Ha? Malla njëri. Hajde, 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 hajde. Yeah. Oh shit. No, gre. Emir, jo la fundi tani. A do ke fishon ajo? Vërtet me bro. Une. Ku. Jasë nëse do ne pjesën e dytë në Saran e dytë, ty mi lajka. Hajde ki shumë. A dhe boj me ke. A dhe boj me do më njëdhe ma shumë po. Zaj. Po më da të. Si e. Po. Si e. Yes. Dy mi lojka edhe na e cipon kejt. Shtu sa shkejt ku shkojta. E boj mi kush me shkon ma shkojt. Shit, what the fuck is that? Holy fuck! No, shit! O, ka të vole! Kujo! O, atë për shkojt! Për kemi se shkojt! What the fuck? Where the hell am I going?
Ajo ishte e keqe.